Deputeti i Partisë Demokratike Enkelejt Alibeja ju shpreh në një deklaratë për mediat se mungesa e gjykatës kushtetuese në vend është një tregues si qartë që ligji për shembjen e teatrit është një ligj mafioz. Deputeti i PD-s theksoi se mos funksionimi i gjykatës kushtetuese ka synim pastrimin e parave të pista. Partia Demokratike deklaroi se asgjësimi i gjykatës kushtetuese është pjesë e skemës mafioze të kryeministrit Edi Rama për shëmbjen e teatrit kombëtar dhe ndërtimin e 6 shkullave duke garbitur tokën publike dhe private. Në një deklaratë për mediat, deputeti Enkelejt Alibeja kërkoi nga faktori ndërkombëtar në Tiranë të reagojë për të ndaluar garbitin e pasurisë publike dhe private nga kryeministri barbar dhe korruptuar që drejton sot Shqipërinë. Nëse ka një tregues që tregon se sa mafioz është ligji për shëmbjen e teatrit kombëtar dhe ndërtimin mbi të 6 kullave nga Edi Rama, ky tregues është mungesa e gjykatës kushtetuese. Shqipëria është një vend ku gjykata kushtetuese është nxjerrë jashtë funksionit sipas një skeme të qartë mafioze të drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Skema mafioze nëpërmjet së cilës Edi Rama asgjësoi gjykatën kushtetuese dhe më pas miratoi me urgjencë ligjin antikushtetues të teatrit, ka vetëm një qëllim: pastrimin e parave të pista të drogës dhe të korrupsionit të Edi Ramës nëpërmjet shembjes së teatrit kombëtar, grabitjes së rreth 8500 metra katror pron publike dhe streti, kërcënimit të pronarëve privat për ta shitur tokën me çmimin qesharak të përcaktuar sërish në mënyrë antikushtetuese nga krye mafiozin i qeverisë. Nëse gjykata kushtetuese do të ishte sot në funksion dhe nuk do të mbaj peng nga Edi Rama, i cili e ka bllokuar atë prej më shumë se sa një viti, emrimet e reja, opozita, artistët, pronarët, qytetarët që kundërshtojnë grabitjen, do të kishin mundësi të ankimonin ligjin në gjykatë kushtetuese dhe gjykata të pezullonte çdo veprim të qeverisë.